Po Hulvatia ka çdo skuadër, City, grupe kanë mbyllur me Shqipëria, kështu i bie domethënë që ne që jemi kualifikuar. Real në gjysmëfinale, Realia nuk pati probleme, në Real nuk pati probleme Esmeralda kundër Manchester City. Unë jam shumë dakord me analizën që bën kolegët. Manchester City ishte e kuotuar si favoritja kryesore për të fituar. Po kur e kanë thënë të studio që nuk ka për ta fituar, sado favoriti mund të jesh në letër. Ekipet si Reali, Esmeralda duan shumë punë, por nuk mund dilni ju tani dhe të na thoni që Reali, Bayerni duhet të i kënaqur me këtë rezultat apo jo. Kjo është e gabuar. Kur ti e ke lojën dhe je duke marr fitoren, nëse do të ishim në fazë grupesh, pra ti je duke marr 3 pikë deri në një pikë të caktuar dhe mbas një skuadër ty ta përmbysh vetë fiton. Atëherë që ky Bayern nuk meriton se s'mbron dot as rezultat. Datin e vet deri në fund. Se problemi Bayerni të shkon në po Barcelona. I kujt është? Barcelona, që është ekip historik dhe tjetri, po mos u merr, mos u kapni me ca gjëra që nuk kanë sens. Po si s'kan sens o? Ai Vinicius Junior, Esmeralda është lojtar që realisht për mua është i vetmi që bën më shumë nga të gjithë për Realin dhe është lojtari që meriton topin e artë. Jo i Bellingham, sepse te Reali bëm unë futbollist që jam mbi 5 gjikohet. Që 2 vjet kam lozë gjithë jetën tim. Jo, nuk gjikohet në një ndeshje edhe në një performancë. Nëse do i futemi një analize të thjesht, Reali Madridit aty ka ardhur si pasojë e grupit, sepse ata nëse i ke parë, Vinicius në ndeshjen me City luan dhe mbrojtës, bashkë me Rodrigon. Edhe dje, në pjesën më të madhe të kohës, kur Bayerni dominonte, le të themi mes fushën e Realit Madridit, të dy sulmuesit e Realit bëjnë në rolin e blokut të parë, le të themi, janë në rolin figurativ të mbrojtësit, sepse ata janë sulmues. Por, mënyra se si Reali del përpara, ka një kualitet jashtëzakonisht madh në qendrën e mesit fushës, që bën diferencën kundrejt çfarëdo lloj ekipi dhe le të themi ideatori edhe motori i atij ekipi është gjermani Toni Kroos. Nëse ti je le të themi në vështirësi maksimale dhe nuk di se ku ta çosh topin apo nuk ke hapësira për ta vertikalizuar apo për të bërë le të themi për të dhënë ekipit qetësinë e duhur për të ndërmarrë aksionet e tjera, është lojtari decisiv, të cilit ti ja dorëzon le të themi porosinë dhe ai e dërgon gjithmonë atje ku ka adresën. Dhe është një ndër lojtarët të cilët nuk i duket loja, saç mund i duket Vinicius i cili bën driblime apo lojtarë të tjerë të cilët bien sy me xhonglimet e topit, ai është një lojtar aq i thjesht, po aq rezultativ saqë jo më kot luante Reali në këtë fazë, edhe jo më kot është ai për cilin gjysma e Gjermanisë u lut që të rikthehej në kombëtarin gjermane sepse arriti Gjermania ta mundte Maqedonia. Pra, lojtarët decisiv në atë nivel të përballjes, sepse po flasim për gjysmëfinalen e Championsit, janë dy ekipe të cilat as më pak dhe as më shumë meritojnë të shkojnë në finale. Sigurisht, pra, ne tani kur janë dy ekipe të tilla, ne nuk po themi që njëra ka eksperiencë më të madhe dhe meriton dhe shkon dhe tjetra më të vogël. Tani shikohet cilësia dhe mënyra se si është performanca. Pikërisht, tani Reali ka një trajner i cili është mjeshtër i takimeve të tilla dhe arrin të ndërtojë, le të themi, një skuadër e cila për çdo kënd mund të jetë skuadër e shëmtuar në mënyrën se si operon dhe luan fushën e lojës, por në fund fare rezultati i jep gjithmonë të drejtë atij trajneri. Gjermania ka qenë mjeshtre përgjithsisht edhe ekipet e saj që në sekondat e fundit gjithmonë bënin gol. Ka më gjerman. Nuk ka më gjerman Esmeralda. S'ka më. Gentiane se ta ndërprem çfarë. Atëherë pritshmëritë mia nuk ishin të larta ashtu sikur ndër e thashë edhe në fillim, kjo ishte arsyeja se mendoja se do të shkonte në një rezultat 2-3 në favor të Realit, duke marrë parasysh faktin se si ka ardhur Bayerni deri në këtë gjysmëfinale. Bie dakord me Ledion kur flet për repartin defensiv sepse rikonfirmoi faktin se kjo është thembra e akilit të bavarezëve. Pra, unë ndje jashtëzakonisht shumë mungesa e Delight në këndvështrimin tim. Dy rastet si rasti 11 metrësh i takorduar nga gjyqtari francez, ashtu edhe rasti i parë i golit nga anë Vinicius në minutën 24 ishte totalisht, themi, një mungesë në rastin e parë, një vendosje e gabuar e Kim Minxhe dhe nga ana tjetër përsëri një ndërhyrje gabuar në zonë shkaktoi 11 metrësh, i cili në të ralla janë këto raste, por mund të them se arbitrimi ka qenë në nivelet më të mira të mundshme. Pra bie dakord me gjitha vendimet e diçka që bën përshtytje në këtë fazë Esmeralda është nëse ti i nxjerr në letër shifrat për cilat janë shpenzuar për ata mbrojtës që ka Bayerni, janë më të shtrenjtë se të gjithë mbrojtësat që ka Reali. Dje Reali rështonte në qendrën e mbrojtjes dy lojtarë nga akademia që janë Nacho me
me Vasquez, kishte një lojtar si Mendy i cili luan vetëm 30% sezonit dhe një lojtar tjetër i cili është stabil tashmë Rudinger, por nuk shquhet për ndonjë le të themi cilësi maksimale në fazën defensive. Është një lojtar agresiv që tenton ta vjedh topin përmes forcës edhe përmes lëvizjeve të shpejta, por një sulmues i zgjuar do fërkonte duart nëse do kishte një mbrojtës si Rudinger përball. Kështu që nëse ti vë përball mbrojtësat që ka Bayerni, këtu nuk dalim më te defektet e lojtarëve individual, por është një defekt në lojën në grup, sepse nëse ti si trajner nuk arrin të alternosh përmes katër mbrojtësave të qendrës që i ke të gjithë në lartësinë, le të themi janë ndër mbrojtësat më të mirë në Europë, sepse po ti kapësh me çmim, De Ligt është një ndër mbrojtësat më të shtrenjtë që ka. Upamecano po ashtu e blen shumë shtrenjtë. Nga krahu tjetër kanë edhe lojtarin që fitoi mbrojtësi më i mirë në Itali vitin që kaloi me Napolin, Koreani Kim. Pra, të kesh 3 apo ka bashkë me Dajerin bëjnë 4 qendërmbrojtësa, të cilët nuk arrin dot të krijojnë le të themi atë stabilitetin e mbrojtjes për cilën Bayerni dikur edhe është shquar, sepse ka pasur në lojë lojtarë të cilët kanë pasur mundësi të marrin përsipër edhe rolin e le të themi të jenë faktor kyç për ekipin. Dikur mos flasim që nga koha e Beckenbauerit, por edhe tani vonë. Ndërsa nga krahu tjetër, ajo që më bën përshtypjet e Bayerni është që ka një skuadër e cila po ta shohësh në tërsinë e saj ka një mungesë theksuar në qendrën e mesit fushës, gjë që u vure edhe dje. Edhe po ta shikoje Reali ishte shumë i lirshëm në lëvizjet që kishte në qendrën e mesit fushës, për shkak se një lojtar si Goretzka, i cili erdhi nga një ekip si Schalke dhe u rrit gradualisht dhe bëri mirë tek Bayerni Miniu deri në një fazë, nuk mundet dot ta përballoj të gjithë presionin e mesfushorëve të Realit mbi të gjitha, kur Reali luan me një mesfushor si Tchouameni, i cili çdo ndeshje bën 13-14 kilometra, luan me një lojtar si Toni Kroos, i cili çdo ndeshje bën 95 deri në 100% të pasave të sakta, dhe luan nga krahu tjetër me një mesfushor apo ka në stol një mesfushor i cili kur ti, siç e thash edhe që parë, kur ti ja jep topin, je i sigurt që ai do ta rikthej prapë në mënyrë më të mirë dur, që është Luka Modric. Shto këtu edhe cilësinë që ka Bellingham, që për mendimin tim dje Bellingham, nëse e shikoje lojën me vëmendje, Thomas Tuchel ishte fokusuar që Bellingham të sfumohej, sepse është ai që bën daljen e ekipit në mënyrë të rrufeshme. Dy sulmuesit i ka shumë të shpejt dhe nuk ka një pikë referimi Real Madridit. Real Madridit luan pa qendër sulmues, por është gjithmonë le të themi rezultativ kur del. Dhe kur e mendon thua, ore, ky ekip pa sulmues si mundet të godas?